Dy efektiv policie janë arestuar nga kolegët e tyre pas i dhunoni dhe grabistin qytetar të ekzona e liqenit artificial. Të arestuarit janë efektivi i komisaretit nëmër një Sterë Gjotsani, 22 vjeqë, dhe polici bashkja ki tiranën sa muzikanti, 39 vjeqë. Preko është dy efektivët ishin në nëvëshgim nga agjensia e mbiqqyres policore, pas denoncimeve nga disa qytetar që kishin rëmë prej dhunës së tyre, dhe dy efektiveve ishin bërë nën kalzime, por vetëm tre rasti janë dokumentuar dy efektivet ndalonin të rinjë që i kaplin me cigare hashashi në zonën e liqenit artificial në Tiran dhe o vendosnin pranga që të duke shrinë sa më të besueshëm që përbonin dhe tyren, dhe o merin të rinjëve nga një zedë dheri në 50.000 lek duke i lën më të i të lirë në këmbim që të mos i shëqëroni në komisarat. Dërko, policia e shtetit ka reaguar për mes një oftimi zyrtar pas publikimit të rastit në media, duke deklaruar se dy efektivët janë arestuar dhe për punojsin e policis, ka njësur procedurat e përshpejtuara Për Përjashtimin e ti nga radhët e policis, pak ditë më parë një efektiv policie në Lezhë u përjashtua nga policia e shtetit pasi rezultonte i, i përfshirë në disa vjedhje në Itali. Efektivet me rekorde kriminale së fundmi janë kthyer në një fenomen shqetësues për armatën e policisë së shtetit, teksa muajt e fundit janë përjashtuar nga policia e shtetit 13 efektiv